rikthyem, vijojmë t'jemi drejt për së drejti së bashku me Studio Live dhe si që e shikoni edhe nga foto që ne kemi përzjedhur, do të flasim për Italinë, për procesin elektoral të mbajtur atje të parakoshëm dhe të përgjithshëm që shpalli fituese koalicionin e drejtuar nga zonja Giorgia Meloni, që me sa duke do t'jetë edhe kryeministre ardhshme. Për këtë do të flasim në një komunikim të drejt për drejt me një kolegë gazetar, Gjergj Kajana. Përshëndetje, Gjergj. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne. Si është atmosfera në Itali, pikërisht disa orë pas mbajtjes këtyre zgjedhjeve, shpalljes Melonit fituese, dhe ku pritet të formohet qeveria re, mbase edhe ndonjë kompozim apo përbërje për cilën flitet? Atëherë, atmosfera në Itali është natyrisht një atmosferë pritje për atë që pat formimin e qeverisë së re dhe qendra e djathtë italiane, e cila udhëheqet nga vezët e Italisë, ka siguruar shumicën e lartë në parlament. Natyrisht ka qenë duke festuar. Këto kanë qenë një zgjedhje për Italinë dhe në disa masa jetë të trejtë përmëtimit dhe për Evropën, sepse pas përbojës me Shqipëse Amerikë, e pështjera e parë që i qeveri ekstrem të djallës, ose së djallës konservatore shumë të fort, do të formi qeveri në jansë përbimor evropianë. Në datën për këtë, Itali duhet jetë në bledja e parlamentit. Dhe më pas, si pas të dhe, presidenti Amerikës duhet të filloj me sekretarët e partit për të arritur në qetën e kompromisë për konferencën e detyrës në kryetës të tij, i cili si pas i qasë për qenë Giorgia Meloni. Dhe naturisht që pritët më pas politikët që vjo të tjerë. Po, po Gjergjit, vazhdo se të po të ndjekim, të dëgjojmë. Po, atëherë, ka pasur reagime në nivelin italian, në klasën politike italiane për sure zgjedhjeve. Ka pasur reagime për shembull për veshët të fitores në djathtë italiane nga e majtë italiane. E majtë italiane në eshin mundëse e madhe këtyre zgjedhjeve, sepse nuk arriti të kryoj një koalicion me lëvizjen për syet, e cila gjithashtu pati një afirmim, ishtë një lëvizë opozitare e cila pati shumë vota, se në mos të jukë në Italis, sepse në programin e vetë kishte pensioni social që eshin mas për lektësimin e mështërsive ekonomike dhe popullsisë, dhe gjithashtu nuk arriti të kryoj koalicion edhe me një grup centrist të përbërë nga ish kryeministri Renzi, që më parë ishte e Partisë Demokratike, dhe nga Partia Acione e Carlo Calendas. Dhe kryetari Partisë Demokratike Enrico Letta ka deklaruar se ai do t'jap dorëshën në kur të zhvillohet së shpejti Kongresi i Partisë Demokratike. Gjithashtu ka edhe shumë pritshmëri në arenën ndërkombëtare. Është përshëndetur fitore e Giorgio Meloni nga të afërmit e saj ideologjik në Francë, Marine Le Pen, nga në Poloni, nga qeveria polake, dhe nga kryeministri hungarez Viktor Orban. Po që nga partitë e djathtë ta flasim, s'ka patur ndonjë reagim nga Bashkimi Evropian? Nga Bashkimi Evropian ka pasur dhe një reagim nga Komisioni Evropian, një reagim institucional zyrtar, i cili thoshte që neve do të bashkëpunojmë me qeverinë e re italiane, është një reagim normal. Italia është ekonomia e tretë e Bashkimit Evropian dhe natyrisht ka zë shumë politika të Bashkimit Evropian. Tekstin që politikë të luftës Ukrainë e Rusi, në qeveria Draghi, që dhe pjesë nga ka përbërë në Italia, në përbërës të Rusi, se ka qenë jetës. Ndërko, Gjergj, po thuaj se të gjithë vënd të Bashkimit Evropian presin ndoshta formimin e qeverisë re, por atë që fa kemi parë gjatë fushatës, nuk e di në pavarësisht se në fushat të gjithë ata cilët kërkojnë të fitojnë vota, ka një tjetër program dhe në pas kur qeverisin bëjnë një farë ndryshimi. Por vëndet ndryshmet e Evropës e shojnë me skepticizëm qeverin e ardhshme në Itali. Pikërisht këtu doja të dilja, sepse në Francë kemi pasur reagime nga kryeministra franceze Elisabeth Bonnet, e cila ka thënë që Franca bashkë me Bashkimin Evropian do të vëzhgojë në mënyrë shumë të veçantë politikat e qeverisë së re italiane në fushën e të drejtave civile. Dihet që partia e Giorgio Melonit është një parti konservatore tradicionaliste evropiane dhe fatkeqësisht Bashkimi Evropian ka pasur probleme në implementim të politikave shumë të forta tradicionaliste. Për shembull, le të themi që mos respektim total të drejtave të komunitetit LGBT ose të emigrantëve me si vlezërit e partive të vlezërve të Italisë në Ungari dhe në Poloni. Që në këtë sens ka qenë deklarata e shqetësuar e kryeministrit franceze, më pas është rektifikuar në një farmasë nga Macron, i cili ka mbajtur qëndrimin institucional duke thënë që Franca do të bashkëpunojë me Italinë. Një tjetër pikë fërkimi, dhe këtu do të hap pak një kapitull për Francën, një minutë në çështën e rajoni, mund të jetë edhe në anën e politikës ekonomike të zonës Meloni. Partia Vlezërve e Italisë e Meloni ka një qëndrim proteksionist ndaj ekonomisë
pra të tipit që dakord që Italia është pjesë e bashkimit evropian dhe tregu e që lirë dhe existon konkurenca, por amar sektor strategik, si që am përshem telekomunikacioni apo kompanit aerore, dhe të ngjerë në duart e shtetit dhe më par ka pasur deklaratë nga Meloni të cilat kanë sumuar ndëryrjet, ato që ajo i shonë ndëryrje, sepse ato e në operacione ekonomike të ndërmarive franceze në Itali. Ila shu ka pasur dhe reagim të shqetsuar nga ministri i jashtëm spanjoll, në Spanjë është në qeveri që në Remajt, i cili ka thënë se populizmi nuk sjell kur gjërat mira. Kuptoj. Natyrisht këtu kemi një pritje të shqetsuar të Melonit. Po, edhe i pyetet fundit, lutem, Gjergji, përsa i përket shqiptarve cilët jetojnë në Itali, çfarë presin ata nga qeveria e djathtë e cila pritet të formohet me në krye Melonin, çfarë politikash ka përmendur ajo gjatë fushatës për shqiptarët, për emigrantët? Po, konkretisht për komunitetin shqiptar, Gjorgja Meloni nuk ka folur gjatë zgjedhjeve, e ka bërë një apel për votën aleati i saj Salvini. Pritshmëria kryesore dhe besoj se interesi kryesor i Partisë Shqiptare në Itali është të ratifikohet përfundimisht midis dy qeverive nga parlamentet përkatëse një marrëveshje për sigurinë shoqërore, e cila është negociuar me ndihmën e Partisë Demokratike Italiane nga i senatori Naricini në legislaturën e shkupuar dhe natyrisht pritet finalizimi i saj. Pra një pritshmëri pozitive do të ishte që kjo marrëveshje të mos pengohet dhe më në fund të ketë një zgjidhje të kësaj çështje të pensioneve, pra italianët në Shqipëri dhe shqiptarët në Itali që janë në numër shumë të mëdhenj të marrin në një dërgesë të vetme pensionin e tyre duke bashkuar kështu kontributet për vitet e punës që kanë pasur në të dyja vendet. Të falenderojmë shumë për informacion që përcollën në këtë moment për emisionin tonë.